Është zhvilluar këtë paradite e parada e karnavaleve në qytetin e Korçës, një organizim që i paraprim festivalit të madh të karnavaleve, që do të zhvillohet pas ditën e së shtunës. Në këtë parad kanë parakaluar në zonën këmbësore grupet e huaja të ftuara në edicionin e 19 të karnavaleve, ku një vend të veçantë ka zënë grupi i arbëreshëve, të cilët kanë qenë edhe të ftuarit e nderit në këtë edicion, por gjithashtu kanë parakaluar edhe grupe të tjera nga Rumania, Polonia, Greqia dhe Serbia. Kjo është e para herë që një grup arbëresh vjen dhe merr pjesë në një karnevale të Shqipërisë. Kanë ardhur dhe janë nga San Demetrio, Korone dhe nga Frashineto, edhe nga një fshat tjetër. Është një grup i përzier me karakteristikat jo të ndveshjes, por dhe semantikave, simboleve që ato mbartin dhe që karnevali pra tek ato është goxha i spikatur. Ne jemi nga San Demetrio Korona. Unë kam rolin e një gastori. Erdhem këtu. Jemi të kënaqur dhe shpresojmë të mund të vijmë përsëri një herë tjetër. Ne jemi ekipi rumun, përfaqësojmë Rumaninë dhe kemi ardhur këtu me kostume të personazheve të prallave rumune. Kemi mbretër, mbretëresha, magjistar, të gjithë të frymëzuar nga folklori rumun. Është shumë bukur, Shqipëria është shumë e bukur dhe jemi pritur shumë mirë këtu. Ne vim nga Greqia dhe përfaqësojmë frymën e krijimit. Kjo performancë vjen nga një studio arti dhe ne kemi ardhur këtu për të prezantuar një pjesë të vogël të asaj që do të shfaqet sonte në mbrëmje. Do të prezantojmë kuaj tanë të bukur dhe avatarët, të cilët përfaqësojnë frymën mbrojtëse të kuajve. Studia jone e artit do t'ju sjellë një botë të mbushur me ëndra, imagjinat, dritë dhe spektakël. Ngjyra blu simbolizon ujin, dritën dhe rrjedhën krijuese. Ngjyra e bardhë simbolizon dritën dhe qartësinë, ndërsa ngjyra rozë simbolizon rilindjen dhe transformimin, ndërsa ngjyra lejla ka lidhje me imagjinatën dhe kreativitetin. Kulmi i festës do të jetë parada madhështore nga lëndina e lotëve drejt rrugëve kryesore të qytetit, ndërsa mëtej në pazarin e vjetër do të zhvillohet Carnival Party me muzikë live, DJ dhe një atmosferë që do të zgjas deri në orët e vona.